Kursi i këmbimit valutor në vend po shoqërohet me luhatje të forta këto ditë. Në fakt, moneda europiane arriti nivelin më të lartë për gjatë periudhës së karantinës, nivelin më të lartë të 2 viteve të fundit, duke u këmbyer me 130.3 lek. Por gjatë 2 ditëve të fundit, në fakt është vënë re një ulje menjëhershme, rënje si e monedës europiane ashtu edhe valutave të tjera, madje të martën në vetëm 15 minuta kanë pasur një ulje me afro 4 pikë. Çfarë po ndodh me tregun e këmbimit valutor, a pritet një ndërhyrje e Bankës së Shqipërisë? Diskutojmë gjerësisht me zotin Artan Gjergji, drejtor ekzekutiv i bursës analse, e nga ana tjetër një nga ekspertët më të njohur të tregjeve financiare në vend. Përshëndetje zoti Gjergji. Përshëndetje dhe juve. Kënaqësi që u kemi në emisionin Përtëfol. Duhet kuptojmë që tregjet financiare janë të bazuara mbi besimin. Besimi është kryefjala në tregjet financiare. Por besimi krijohet tek qytetarët, tek investitorët, tek operatorët e tregut vetëm kur ka transparencë në tregje. Pse e them këtë? Tregu valutor në Shqipëri, pra po flas për tregun e brendshëm, të zhveshur nga tregu i jashtëm. Se tregjet e jashtme, valuta këmbehet nëpër tregjet e organizuara, nëpër bursa, ku informacioni është në mënyrë më perfekte të mundshme. Ne na mungon një treg i brendshëm valutor transparent për gjithë qytetarët. Çfarë do thotë kjo? Do të thotë që ka ardhur koha, mendoj unë, që brenda bursës shqiptare të titujve të ketë një segment të tregut që të ofrojë përputhjen e kërkesës ofertës për valutë të huaj edhe brenda vendit, mbi bazën e transparencës. Pra sot nuk kemi nuk kemi një benchmark. Ekonomia drejtohet me benchmarks. Inflacioni është një benchmark, kërkesa oferta është një benchmark, norma e interesit që përcakton Banka e Shqipërisë është një benchmark, ndërkohë pra një target të cilin e ndjekin gjithë operatorët, sepse tregon trendin në të cilin ekonomia është apo ku mund të shkojë. Kjo nuk ndodh për Forexin, kjo nuk ndodh për tregun valutor në Republikën e Shqipërisë. Pra nuk kemi një vend të centralizuar, një informacion statistikor që mund ta marrim të saktë mbi kursin e këmbimit në tregun e brendshëm flas gjithmonë. Çfarë pengon bursën analse që drejtoni ju zoti Gjergji që ta marrë një pozicionim të tillë? Ja do ta them. Her pas here qytetarët i referohen disa operatorëve të caktuar për kursin e këmbimit. Tash nuk dua përmend emra, por sa herë kur duan të thonë që u rrit apo ra euro, thonë sepse X subjekt e blen me kaq apo Y subjekt e shet me aq, sepse referohen websajteve të këtyre 2 apo 3 operatorëve të mëdhenj në tregun financiar. Por nuk është kjo, mos harrojmë që secili prej këtyre operatorëve është palë në treg. Kështu që nuk është e çuditshme që ai operator për interesat e caktuara apo për shkak të pozicioneve që ai ka marrë, nëse ka bler pafund euro, normalisht do mbaj kursin lart për ta shitur. Pra, dua të them që qytetarët nuk mund të marrin për bazë kursin e këmbimit që publikon në website një operator i caktuar, duke e marrë kështu të garantë që kaq është tregu. Jo, her pas here operatorët kanë konflikt interesi, normalisht mbajnë pozicionet e tyre për interesat e tyre. Kjo bën edhe më të vështirë në fakt për qytetarët, duke qenë se nuk janë edhe njohës mjaft të mirë të tregjeve financiare, bën të vështirë filtrimin edhe marrjen e informacionit të duhur apo analizën dhe përballjen e këtyre të dhënave. Her pas here mund të marrin informacione e gabuar, këtë po them. Prandaj është shumë e nevojshme që të ketë një treg mbi palët, aty ku realisht përputhet kërkesë oferta, aty ku nuk ndikon as kompania X, as kompania Y, as banka X, as banka Y, nuk ndikon dot mbi tregun. Pse? Sepse aty përputhet mbi bazën e transparencës, përputhet kërkesë me oferta për një produkt të caktuar financiar, në rastin tonë po flasim për valutën e huaj. Kështu që mendoj që ka ardhur koha për një gjë të tillë. Pyetja juaj ishte me vend, pse nuk e bën bursa shqiptare? Duhet kuptojmë që përtej dëshirave tona apo nevojave që ka tregu, kuadri ligjor rregullativ her pas here na pengon. Forex apo valuta huaj nuk konsiderohet mbas legjislacionit aktual, nuk konsiderohet si titull, dhe bursa e titujve është licencuar për të trajtuar tituj, po themi bono thesari, obligacione thesari, obligacione korporate, aksione kompanish, dhe jo Forex, sepse Forexi nuk konsiderohet një titull. Ligji i ri për tregjet e kapitalit që ka shkuar në parlament tashmë, pas një pune kolosale që ka bërë Banka Botërore në bashkëpunim me Autoritetin Mbikëqyrjes Financiare. E zgjidh ka përcjell këtë situatë? Drafti për zhvillimin e tregjeve financiare?
fatin ton të mirë lë një shteg të hapur, pra nuk e pengon. Nuk e thot në mënyrë eksplicite, sepse ligji vjetër për hir të vërtetës nuk e merrte fare në konsiderat. Nuk e thot në mënyrë eksplicite, po ama në mënyrë indirekte ka një dritare hapur që nëse ekziston vullneti i rregullatorëve, shumë shpejt bursa shqiptare e titujve është e mundshëm. Bursa shqiptare i ka gjitha mundësitë, kapacitetet teknike, sistemi jonë i tregtimit e mundson edhe kursin, pra atë shkëmbimin kërkesë ofertën për valutat huaja, kështu që gjykojmë që në objektivat tonë tashëm do jetë edhe krijimi një tregu të brendshëm valutor në bazën e transparencës, të paanshëm nga palët, ku gjithë qytetarët t'i referohen një çmimi të paanshëm mbi palët dhe në bazë të këtij çmimi transparencë, sepse thamë edhe herë, besimi krijohet mbi transparencën, të jenë të qartë mbi pozicionet e tyre që mund të marrin. Kuptohet, kjo nuk është shumë e thjeshtë për te dëshirës, jo vetëm ligjore, ka të bëjë me kapacitetet teknike të fjalës. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që shkëmbimi i valutave brenda vendit kërkon një sistem klerimi që Banka e Shqipërisë, Shqipëria nuk e ka pas deri më sot. Ne kemi sistemin AIP, sistemin e pagesave, po ai mundson, faciliton pagesat vetëm në valutën lek brenda vendit. Dhe prandaj transferta nga një bankë në një bankë tjetër e transaksioneve në lek kushton shumë pak. Ndërkohë që qytetarëve u bën shumë përshtypje se pse një transfer qoftë në valutë në vlera të vogla, ku diun 200 euro, 300 euro, kushton shumë shtrejt për ta kaluar nga një bankë në një bankë tjetër. Kjo ndodh sepse ne nuk kemi një sistem qendror të klerimit të valutave huaja. Nuk e kemi pas deri më sot, për arsye nga më të ndryshmet, por tashmë Banka Qendrore ka më shumë se një vit që po punon në këtë drejtim. Pra duhet plotësuar edhe ky kriter. Dhe çfarë bëjnë bankat? Dhe kjo është arsye logjistike që u përmenda. Bankat për të bërë një transaksion shumë të thjeshtë nga banka A në bankën B brenda Shqipërisë, t'jeni të bindur që paraja nuk lëviz brenda Shqipërisë, por lëviz në bankat korrespondente që banka A dhe B kanë në Shqipëri. Kjo shpjegon edhe koston e madhe që ka transaksioni nga njëra te tjetra kur është në valutë huaj. Lëviz është 200 euro nga banka A në bankën B. Ai 200 euro nuk lëviz brenda Shqipërisë, por çfarë bën? Thjesht lëviz në pjesën elektronike, pra që shkëmbimi i informacionit nga banka A në bankën e Shqipërisë, nga banka e Shqipërisë në bankën B, por parat nuk lëvizin në Shqipëri. Parat lëvizin në Galabie në Frankfurt, ku qoftë banka A, qoftë banka B kanë bankat e tyre korrespondente. Kjo është arsyeja pse ka një kosto shumë të lartë transaksioni në valutë huaj. Banka e Shqipërisë ka një vit që punon me një sistem softwareik të mrekullueshëm, të ngjashëm me AIPS-in, i cili do mundsoj pikërisht deklarimin e këtyre transaksioneve valutë huaj dhe besoj, pra ne thash që do jetë një objektiv për të ardhmen, sepse edhe licitacioni po plotësohet, ajo që na mungonte, dhe pjesa teknike logjistike po plotësohet, kështu që mendoj që po themi mbas një viti ndoshta. Pra 2021 do të na gjejë me një treg më të rregulluar. Nuk mendoj që do ketë një pengesë, besoj, mjafton të jetë vullneti i dy rregullatorëve, Bankës së Shqipërisë dhe Autoritetit Mbijetues Financiare, për ta mbështetur si treg, si segment të tregut financiar, që Bursa Shqiptare e Titujve ta ofrojë edhe këtë lloj shërbimi. Së fundmi, zoti Gjergji, si po operon Bursa Shqiptare e Titujve përgjatë periudhës së karantinës? Bursa Shqiptare e Titujve, ashtu si gjitha bursat e tregjet e rajonit dhe më gjerë, ka qenë jashtëmase shumë e kujdesshme duke ndjekur të gjithë zhvillimet në tregjet financiare. Absolutisht, kjo dhe për informacione publike, asnjë bursë e përsëris në asnjë vend të botës nuk është mbyllur, sepse është shumë e rëndësishme pikërisht atëherë kur ka një bllokim të ekonomisë, qoftë në aspektin e kërkesës, qoftë në aspektin e ofertës, do ishte një vetvrasje, do thoja unë, nëse do mbyllje qytetarëve mundësinë që pozicionet e tyre të investimeve t'i bllokoheshin dhe ato. Pra që ta them me fjalë më thjeshta, që një pozicion investimi që ata kanë në aksione apo në obligacione, të mos u jepi atyre mundësinë që ta ktheni në cash, pra, sepse ky është roli bursës. Bursa bën bashkë kërkesën me ofertën, bën bashkë atë që do të shes letra me vlerë, që i ka investuar më përpara dhe në moment të caktuar të nevojës financiare i duhet likuiditet, i duhet cash, siç po ndodh sot. Qytetarit thjesht mund t'i duhet cash, mund të ketë një obligacion në shtëpi dhe nëse mund ta them me fjalë popullore, obligacioni nuk hahet. Kështu përrjedhoj çdo qytetar mund të jetë i detyruar të shes titullin që ka në dorë për të gjeneruar të ardhurat, për të mundësuar konsumin e tij.
Dhe këtë e mundson pikërisht bursa, e mundson pikërisht treji financiare. Kështu që në asnjë vend të botës bursat nuk u mbyllen, dhe kjo ndodh edhe në Shqipëri, ne nuk kemi mbyllur bursën absolutisht. Jemi përpjekur të jemi në maksimum korrekt me gjithë direktivat dhe urdhrat e qeverisë për distancimin social, për mbrojtjen e punonjësve, duke u mundsuar atyre me shumë vështirësi punimin punën në distancë, nga shtëpia. Tregu është i hapur absolutisht. Lidhur me ditët edhe oraret zyrtare të tregtimit, ka pasur ndonjë ndryshim për këtë periudhë? Po, pyetje me shumë vëndë, faleminderit për pyetjen. Në lidhje me ditët nuk ka asnjë lloj ndryshimi. Në çdo ditë të javës qytetarët mund të kthejnë në likuide bonot dhe obligacionet necesare që kanë në portofolio e tyre, nëse duan, pra gjithmonë nëse kanë nevojë për likuiditet, mjafton të kontaktojnë brokerin e tyre me të cilin punojnë, pra atë bank apo firmë brokerimi që është licencuar nga autoriteti mbikëqyrjes financiare dhe që tregton në bursë, dhe nuk ka asnjë lloj pengese për ta bërë këtë gjë. Kemi një ndryshim të vogël të orareve të tregtimit, dhe kjo vjen jo për shkakun ton, po për shkak të kufizimit që bëri qeveria të orës 1, që qytetarët nuk mund të lëvizin mbas orës 1, përjedhoi kjo solli një ndryshim të orareve të punës të bankave. Bankat i mbyllin tashmë sportelet në orën 12, dhe Banka e Shqipërisë ndryshoi oraret, pra tash ai procesi i klerimit të lekut ndodh në Bankën e Shqipërisë, nuk e bën bursa. Kështu që ne u detyruam të përshtatim oraret të reja që na imponoi Banka Qendrore, po edhe bankat e nivelit 2, se në fund bankat e nivelit 2 janë operatorët në bursë, në treg, nuk është se pra ne me ata operojmë. Kështu përjedhoi, bursa ju përshtat ndryshimit të orareve që bën operatorët e tregut dhe rregullatori. Kështu thjesht kushdo që do të tregtojë mund të tregtojë deri në orën 11:30, sepse më pas bankat kanë procedurat e tyre, kështu që u duhet dhe ata të jenë korrekt me oraret zyrtare të importuara nga Ka reflektuar muaj mars një nevojë për likuiditet nisur edhe nga transaksionet e kryera? Jo. Volumi ka ndryshuar i marsit krahasimisht me shkurtin apo janarin? Shumë faleminderit për pyetjen. Doja ta thoja më përpara këtë, unë nuk mendoj që është një situatë paniku, qoftë edhe për t'ju kthyer debatin mbi valutat. Investitorët dhe qytetarët nuk duhet të nxitohen, sepse ndonjëherë nxitimi i investitorit të vogël dëmton vetëm investitorin e vogël, pra i kaplohet nga frika dhe nga paniku se çfarë po ndodh, po zhvlerësohet leku dhe o burra, hajde t'i kthejmë gjithë kursimet tona në euro. Ky është një veprim shumë i gabuar, nuk duhet të nxitohemi dhe të jepemi panikut. Tash her pas here për shkak të panikut mund bësh lëvizje spekulative në treg dhe thash humbjet kryesore i psojnë qytetarët e vegjël të painformuar, pra nuk duhet bëjmë pjesë e panikut, nuk ka nevojë për panik. Banka Qendrore ka thënë disa herë dhe guvernatori të paktën 2-3 ditë të fundit ka qenë shumë prezent në media duke garantuar që sistemi financiar, dhe normalisht dhe ne si teknicien e dim të dhe nga statistikat, por normalisht guvernatorit i duhet dhe pjesa PR-it, pra komunikim me publikun. Pra e konfirmojmë dhe ne si teknicien atë që thotë guvernatori, që realisht tregu financiar është i mirë kapitalizuar, tregu financiar është likuid, pra ka likuiditete të mjaftueshme në tregun financiar. Mjafton t'ju them një detaj që sot në tregun bankar ka 8.4 miliard euro depozita të bllokuar, pra depozita me afat, që qytetarët i kanë lënë aty për 1 vit, për 2 vjet, pra që janë totalisht të kalkulueshme, lehtësisht të kalkulueshme. Janë 8.4 miliard euro vetëm time deposit, depozita me afat kohor. Shto këtu që ka plot depozita pa afat kohor, ato që ne quajmë llogari rrjedhësi që biznesi i mban për qarkulluar. Shto këtu pjesën që mjaft qytetar në parashikim në kalkulimet statistikore kanë diku ke më shumë se 700 milion euro investime në letra me vlerë, në bono theksare obligacione, pra përveç keshi që kanë në formë depozitash, kanë dhe diçka më pak se 1 miliard euro investime në letra me vlerë, po të shtojmë këtu që një pjesë jo vogël qytetarë kanë dhe fonde pensioni, fonde investimi, pra kanë një pjesë të kursimeve të tyre në fonde investimi, fonde pensioni, që janë përsëri likuiditete. Nëse pastaj kësaj tabloje i shtojmë edhe faktin që sipas studimeve të ndryshme, pothuajse 50% e likuiditetit dhe e kursimeve shqiptare janë jashtë sistemit bankar, pra i bie që sistemi në Shqipëri është likuid.
kuptohet ka shtresa nevojë që nuk shtyn dot as 15 ditëshin apo 30 ditëshin dhe nuk i referojmë atyre, absolutisht në çdo vend të botës ka shtresa nevojë. Në fakt kjo shtresë në Shqipëri përbën afro gjysmën e popullsisë nëse referohemi të dhënave të bankës botërore. Jam normalisht kjo është arsyeja pse kërkohet me shumë presion nga publiku dhe politika ndërhyrja e shtetit për në mbrojtje këtyre shtresa nevojë, por ama unë po flas për tregun financiar në makro, pra nuk po i referojmë shtresën nevojë, absolutisht shtresën nevojë. Mendoj qeveria do i adresoj, kemi pas premtime, kemi lëvizje zyrtare, shkresore në këtë drejtim, presim u shpallur paketa e mbështetjes ndaj shtresa nevojë dhe bizneset të prekura, kështu le të shpresojmë që ato nuk do lihen jashtë vëmendjes, por dua të them, kur e shohim ne financierët e shohim tregun në këndvështrimin makro për parametrat, tregu është likuid, bankat janë të mirë kapitalizuar, asnjë prej bankave nuk ka asnjë lloj problemi në lidhje me furnizimin apo facilitimin e transakcione financiare të qytetarëve kurdo që duan ata, në oraret e fazhet orare, kështu që nuk ka nevojë për panik. Por kështu që qytetarët të mos nxitohen edhe të bëjnë lëvizje të pamenduara dhe për shkak të situatës së jashtëzakonshme. Në afat shkurtër, sepse ne shpresojmë që nga kjo lloj situate për 1 apo 2 muaj maksimumit do dalim. Kështu që tash nëse kjo situatë vazhdon me vite të tëra, pastaj normalisht është për të shqetësuar, por nuk besoj që do jetë e tillë. Për të kthyer pyetjes suaj në lidhje me bursën, jo, nuk na rezulton që të kemi pas më shumë transaksione këtë periudhë, është krejt e kundërta, sepse po të kishim pas më shumë transaksione, do thoshte që qytetarët po shesin investimet e tyre në bono thesari për të siguruar likuiditetin. Nuk na ka ndodhur kjo, na ka ndodhur krejt e kundëra, kemi një rënje të numrit tranzaksioneve. Rënja unë mendoj që vjen në përshkrimit tona, mendoj që vjen nga bllokimi i lëvizjes qytetare, pra për shkak logjistik, jo për shkak të ndonjë efekti tjetër që vjen nga ekonomia, kështu që unë mendoj që jemi në parametra as pak shqetësues, nuk ka nevojë për panik, thash edhe një herë, qytetarët të konsumojnë me kujdes. Pra, nuk është e nevojshme ti turrën kursit këmbimit, ku shpenzimet e tyre i kanë në lek, kur tarët e tyre i kanë në lek,